Basharama distancohen nga sabotimi I reformës në drejtësi, tërbohet Meta. Kryeministri Edi Rama dhe lideri I opozitës Lulzim Basha janë distancuar nga plani për të rrëzuar reformën në drejtësi. Ambasadori amerikane përmes një postimi në rrjetet sociale ka tronditur dje politikën, pasi deklaroi se I kanë shkuar zëra në vesh se po punohet në prapavi për të sabotuar drejtësinë e re. Por me njëherë ka ardhur reagimet e para, Kryeministri Rama u distancua totalisht dhe I doli krasaj se ka politikan që po punojnë kundër reformës. Feri ka mbetur bosh, djalli është këtu, tha Kryeministri duke përdorur një shprehje të Shakespeare-it. Por pasti erdhi dhe një reagim nga ana e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Edhe ai është distancuar duke ja lënë topin Metës. Çdo ndryshim kushtetues dhe ligjor në lidhje me reformën në drejtësi nga ky parlament është ilegjitim. Ndryshimet të tilla u shërbejnë vetëm atyre që e përdorin pushtetin për të devijuar dhe për të minuar reformën, për të kontrolluar politikisht dhe për të kapur sistemin e drejtësisë, shkruan Basha në rrjetet sociale. Tërheqja e Ramës dhe Bashës fakton zërat se reagimi I ambasadores ishte për presidentin, I cili ka dalë dje me një platformë me 14 pika për rrëzimin e reformës. Por në një kohë që deklarata e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, se po sabotohet reforma në drejtësi, u pasua me reagimin e politikës dhe kryesisht nga kryeministri Edi Rama. Dhe kryedemokrati Lulzim Basha, presidenti Ilir Meta ka dalë dje të jetë I revoltuar në një studio televizive. Me tonë e të ashpra, teksa e pranoj se ka kërkuar ngritje në një trupe për të rishikuar reformën në drejtësi, Zoti Meta ka kërcënuar me shpërndarjet e parlamentit dhe qeverisë. A I theksoj se I mjaftoj 20 bura që do të qoj vendin në zjedit të parakoshme. Dakord e shpërndaj parlamentin që nuk është ka që thjesht nga ana kushtetuese, por jo e pamundur. Por unë duhet të kem një situatë që I gjithë populli ta di. Të dalin nja 20 bura që ta çojnë vendin në zgjedhje se me këtë qeveri nuk shkohet në zgjedhje. Këtë krizë e zgjidh vetëm populli shqiptar. Edhe presidenti t'i ndërpritet mandati dhe të votohet nga populli dhe të gjithë të respektojnë vullnetin e sovranit. Unë jam gati të bëj zgjedhje të tjera, por e përsëris që duhet të jenë gati dhe ca bura që presidenti t'i çojë në zyra, të drejtojnë qeverinë dhe të çojnë vendin në zgjedhje. Presidenti që sot ule të caktoj datën e zgjedhjeve për kreun e shtetit parlamentar dhe pushtetin vendor, do nxjerr dekrete për shpërndarjen e qeverisë dhe jo të ruaj rentin kushtetues me këta policët e leshit, deklaroi ai. Mëtej të jeti shqetësuar dhe me tonet e ashpra, presidenti Ilir Meta u ndal për një moment tek prishja e teatrit kombëtar. Për të cilin theksoj se e ka mbrojtur qysh para 21 viteve kur ishte kryeministër I Shqipërisë dhe ndërkohë që kishte marrë dhe bekimin e Edi Ramës që aso kohë ishte ministër I kulturës. Madje për të treguar se ai ka qenë ombrellë teatrit, Meta paralajmëroi dhe nxjerrjen e një video që tregon me zë dhe figurë që Rama ka qenë kundër prishjes së teatrit kombëtar. Unë nuk di të bëj teatr me gjëra që kanë të bëjnë me integrimin e vendit dhe trashëgiminë kulturore. Ky është një akt mafioz dhe I palishëm në të gjitha aspektet. Në 2000 qeveri vendosë si pjesë të asamblit kulturor kompleksin e teatrit kombëtar dhe u vendosë në mbrojtje. Është vendimi në 13 prill të 2000-shit kur Kryeministri Ilir Meta vendosi që kjo çështje kaq e rëndësishme të merret në mbrojtje se Tirana po shkatërohet. Edi Rama jo vetëm që nuk e kundërshtoi, por tha fjalë të mira, madje ka qenë shumë I zellshëm. Nesër mund t'u anisim blushi im me video dhe me audio që ta shihni ku vlerëson kryeministrin Meta. U vendos të merrej në mbrojtje se po shkatërrohet Tirana. Është me firmën e qeverisë të kryeministrit Ilir Meta dhe ministrit Edi Rama. Siç vendos Ilir Meta dhe për prishjen e kioskave në sheshin e Rinia. Nënvizoi Meta.